Daddy for that. And for 20. Vendosur të dalë deputet. Na thoni ju lutem me gënjeshtra me program do të vini. Si do të veproni fuqi po të keni? Të mirat e mia nuk maten me kut. Punët që do të kryej s'do të kenu dut. Sefte buqësin, pastaj tregtin, do t'i faj dhe gjonet. Do shtoj bagëtin, borgjet do të falen, si që thau të saloni, vetëm 8 orë në ditë ju do të punoni. Puna do të shtoj, roga do më vëtë, do t'i venë në regu, njeri mos të nkojtë. Po si do betë kriza? Kriza? Do varoset, unë do përpichem, Misri mos u soset. Alku të punoje. Dhe të qaltise. Ta është ta të paguaj, ta t'i në vendis. Oj, edhe nuk kanë me që të mbushin zorët, edhe pala qaloj që këta lapa njës. Haroj në rindu ke kënduar osta. Ore, mërë ti. So, bëra kaqë, po nuk kam hedhur kur në jetën ti me këshu si këta. Opi. Lësim këtu peshishin i sotera i sarafit, mua shpejt. Peqo, usta.
Si do t'ja bëjmë për atë që biseduam bashkë, usta. Ajo që marrë nga juve mua s'më del fare. Sigur do të mangrini ca rogën. Po që ma marrë shua ti? Rogën, rogën. Po ti nuk e shikon se që bëjo të lumal? Pasaj në shpresoj të handoj një nga ti o loni? E ti shpresoj që të hash nga unë. Në një anë këtove. Në një anë greva i bolshevizmit e punës. Lërë, loni, lërë. U ka të ndisko koshë një fejlë. Jo, jo, usta, se trektia luan akoma. Luan, luan, po. Një Nikolaj Samarqiu ti... Se sa rota duhet të lujnë e ditë. Ika unë, të shiko këtu. Mos a rota ndu i dhëshmirë duke janë në kur të dali sot. Peqë. Anshtu. Se që bëhet kështu, bëjnë grevë të letkaman apo karnevale? Mos që janë i kohen ju, se kohë që i regullon që da fun. Ju shifni këtë të rëgji i lektofën dhe pëse sa për ta është qeveria, pësëj? Apo jë zot në i kapitan? Se lua në stopi, zot i prefekt. Rof lartë mod mija. Mu e kapitan Lilo se pëndem dhe të ebë një ize, se ashtu e kevi i se vetë. E po mirë, se dhe ne kemi dhe të. Zërtar, hesapi.
bardha. Arritëm të dini. O, Lilo, ki kujdes të karnavale, se pa në bajnë bolë gjëruldi. Si urdhën, sot i prefekt. Si t'ja bëjmë? Loni, merja këngës për të umbur gjurët. Në ngrihet një ditë e komari, në veshë një burë luani, me rrugën krenar në pasari, në veshë për pjetë kapetani. Në ngrihet një ditë e komari, gjithë shikojnë, të gjithë ndërrojnë, edhe pse komarin shumë mire e njohin, i bëjnë të menara, dhe rimet marojnë, dhe nëse vesh të gjatë shumë mire ja shohin, dhe të shendojnë, të gjithë ndërrojnë, edhe pse komarin shumë mire e njohin, i bëjnë të menara, dhe rimet Mari harroi, kujtoj se luan që vërtete, një prit me të valë lëshoi, dhe veshë t'i sjati për pje, dhe veshë t'i sjati për pje. Me gjithë jalan kasit, në kure një amoren, filluan të talin poterë një apune, dhe gjithë i natin që patën janë coren, e kure blenë në fund t'i mund trune. Gjithë jalan kasit, në kure një amoren, filluan të talin poterë një apune, dhe gjithë i natin që patën janë coren. Jemi ca si ngushtë, qirje. Vetëm gjashtë dhoma, si kur nuk nga mjaftojnë. Prandaj vendosa të ndërtoj një shtëpi të re. Dhe ti argjonja 1000 apolona, po si kur s'më del ashtu si pas qefit. Allah, Allah, që di. Gjithë ta pare, s'dela. Allah i lezët i se te asë. A me gjithmen i ke gjithë ta pare, a? A jo, jo, që ne, qirje prefekti. Po them, si kur ti kishe. E po... Me ija nuk i ke, po varë 2000 atëherëse. Dhe në kohë të aprovitit, zënja Olili. Falimderit, zënjë, po sot të spara ka dhe ndurë për të shufka tona. Se një erë martohet njëri u dhe. Dhe tërkë të na me malë dhe të arruajnë, apo jo? Ashtu është më shpirt, po dhe ndryjë në manë, është i rallë. Mjafton ta shikosh njërë dhe të pikë punë në zëmër tak fak. I sojmë po, na zema dhe që i barë që shtë të themë. A shpandora jonë ta është dhe Misheli, zonja të majive. Mu bë qefi shumë se si tonë shaka. Shtë gjë me kohë dhe. Për të tjerët nuk di. Po unë për vetën time nuk ja kisha iqë që derin. Se që pëntonë, moj zonjë, kush se merte. Sa dëndur kemi këthyër ne, kajtë mira qofshin. Po së drote ke hakë se mirë i thonë, ku dhëmë dhëmpive të gjua. Se në flasin bota tani e qaprashitin, të gjitha nga zilija i kanë. Never, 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 never,
natës në qëtësi. Ti në balkon që në rogje, unë të këndoj me hembelsi. Dhe ti në me dhe gjonje, o mëj korqare sa e bukur je. Ata të shëgjëri shpuna, kjo kanë hapur sytë. Edhe karnavalet i këthyjnë të demonstrata. E moj, e pe, na usul harbutëria që të na përë në loje. E cilë pa, Nikolaj Samargjina, trektarin e partë të Korçës. Ku e gjedi dhe sot i raqit të fejoj të shukën sonë. E, pa e tundi, sot i raqit të rafja, ma e tundi. Po mos do. Po, ta nuk presin të bëhet shupa 30 vjetë për një piano. Oh. Ah, mërë Nikolaq. Oj, oj. Qyshi, na bënga dhe falenderime në gazetë, pale. Po? E po, është sot i rajsh Sarafja i. Nastë! Nastë me! Dhaj Michel i tyre. Po, që kërinjë bëllë në Napoleona, olimbi? Që do bafe ti? I ruacin. Galofi, galof, dhe ndriton i bëhet kurban. Sëm, shko këtu, atë mos ma përmend mua, merë vishë apo ju? Nikolaq. Lërët ma vitë në një. Nikolaq të bëhë të limbja. Gjani olimpisi, hylli olimpisi të bëhë të limbja, të gjojë njërë, të gjitë për keqë. Urdroza.
Ku ishe futur më i katrane? Vëna më shpet kafet. Së ndronë. Nikolaq. O i që donë të thash njerë? Po dhe qëmë njerë, mo Nikolaq? A dhash me Libja, dhash. E, apo të dëgjoj? Dash ke që te japi shupën profesorit, ha? Po? Po një rjebja. Ha, pa përgjak të kërë. Nga pianoja të heqesh dorë. Se ndryshon parate pianos i spres nga parate prikës. Se doktor Quvi e merë dhe pa piano. Pa piano? E. E po më poshte se të ma i datirë kësi la së bjes piano, Olimbia s'bje, se nëzirë shupën pa piano si kur puf të bësh. Po pse kërkom në lush turbin në dërë, more Nikolaj? Po me doktorin, ose me profesorin, unë parate pianos do t'i spres nga parate prikës. Jeta është aritmetik, Olimbi. Ja qaj halin, moj Olimbi. Mirakun mos ja kiti, se qupen e vetme të Nikolaq Samadxhiut e marrin dëndur në kim njerë në të mirësaj profesori. Edhe pa një kim Napolonat e pianos. Doktor Gjuvi. Doktori bashkis, po më shkonja dhe qenë, ku? Dhëndër, zonjë, dhëndër, që se ka njëri. Kumë të vërë shakë?
Ja me jakush, ja, ja, ja. Oh, tu bofsha, oh, të kiqen mama, ka ty. Oh, të kiqen mama, ka. Dhe bashkës të tërshë. Qute vetë me une ka, pa të si qyqe ja, ja pylaj më ka qikë suar, si më bëri të trishtuar. Oj, më mos në fort të tua, dhe të mune do të me, i do të bështë Shplovu një qikë, shko shplovu se tërë ditën e ditës ke prejur. Një thajtë, që të gjohë mua të keqen, për ko të prejmonë se sot në të dreqen e sot i rajtë sa rafit tje që... Ja, mbaroj edhe kjo punë. Mbaroj të keqë më. Dhe kjo këtu, të mi thua Shnipqes, a? I thot Olimpia. I thot profesorit, a? Që të mos më qaj kokën. Thot Olimpia. Nikolaq, mos të bëfshë? Pse? Po pas ka ka rregulluar punën me profesorin. Që? Pse me dhe me ke kapitisur punën një që? Po të keqën, i përmtuam se të japim pianun jashtë të kemë vetë pajës. Po kush mi paguan të parat e pjano se? Tu pafsha ti. Po një mina polona, nuk janë bombona, si ka palë në amba dhe ditë zi ati. Ama, Nikolaj. Lërë, zhe ko ta bëjë dhamin kaqë. U, si së të mbush njërë kjo kë këshkrej. Do bëtë si të ndjej, se punën e kam të menduar edhe e kam të pishuar. Po ti fjallën as njerë s'ma kje dëgjuar. Êshtë profesor. Po ka dhe doktor. Nikolaj. Olimbi. Nikolaj, të të bjerë, kolera të të bjerë. Thank you.
Njeriu që nga i fort me pëmbuke. Mëra bretë këmë të shtëpi, me punë ditë e natë. Yeah!
Ion plot të porë dhe skuhi Por të lindi të fukë Gjeti porë në të shkri I parashti e ma Ion plot të porë dhe skuhi Por të lindi të fukë Gjeti porë në të shkri I parashti e ma Ion Ta tu gjartë janë dera. Po kanë pare jë lafe, po se? Para o të keqen. Po kanë dhe qupa pa kalaro për të martuar. E kush merë qupat e tyre, merë dhe verdhushkat nga pas. Atë punë ma le mu, se unë e fëndëm jam si i shpis atje. Po doktori po ne i rëmden më për para ma. Pra ndaj ka filluar në banë hundën për pjeta i maskara i drejgjit. Se kur se di unë qatë të diplomën, e ka bler me rufja leqet e dynjasë. Orë zëtë me, shkjeti me to. Po thua që i fjallun se tu nga stopi. Pëse? Ta i veqët di duhet lak rota. Që këto? Shkjeti? E jetë ma tu në shbishtin pastaj. Se ti qita lak nga të sheshi tak pak. E të flutën në nusja me gjithë vërdhushkat. Pëse? Pse që me bëre ti mo, maskara fare me bëre? Ti më si u zoqkën pa di unë si e lye rotën pastaj. Hajtë pra, përhajtë dhe qo. Orë u sem! Dhe qki. Urdhërani, zoti prefekt. Shkone mërë një a dy teke, sa për atet. Si urdhërani. Dhe qki kujdes o Lilo, mos në darin laknat para kohë. Mos u bëj merak, flire hatë matë kra. E po? Dikë të të bihat, nuk e gjende në të nja. Dhe gjo në sta, sonte, do të vi këtu një zotërimi ki babakës. Të blua shkafe tjatër, që të kundërmoj. Edhe, ki më ndjenmoj, ti a qash, me ajk më të mire dhe se të zotit perfekt. Digjove moj? Se a i zotria që do të vi, është mi masë zotit perfekt? Si më mi masë zotit perfekt? E jako ma si kam bushur të tri vitat. Ua, po shkollë me ka bërë? Do më zdo që ka bërsh. Ah, mëj nga sta, ta di ti se ku e ka bërë, në Francë, flitë frangisht. E si do të mere një veshme? E që ditësh, edhe Shqip, edhe frangisht. Mua, mademazel, afroviti. Vu, mademazel nga sta, kompranë mëj apo nuk kompranë? Ti e fritë ke mrekullime, mademazel, sa marë gjithë. Oh, mehci, nasta, mehci. Mademazel, nasta, je ti. Mademazel, më vonë, madam. Në frëngjisht po lëmë nam. Ta më thuaj pak si i thonë në frëngjisht, baba im. Në frëngjisht? E, në frëngjisht. Një minutë. Mon, babi. Po mamas? Mon, mami. Po mamis? Këtë fjallë se zotë qupe ma martuar, në Paris është e ndaluar, i një hante. Më falë, mademazel Samargji. O, oh, erdi zonja e limbi. Mamaka! Mamaka! O, oh, të kopsha! O, të keqen mamaka! Sa e bukur me një përë të shkur. A të keqen mamaka? Se ta vitat për profesorin. Mamaka, së më ta se është doktor apo profesor, por më tha se është elegant dhe i veshur mirë. Mm-hmm. Është afro 30 vjetë se kam baru shkollën në fërë. A i, të keqen, a i, a i. Mamaka, ka me një ziliqka. Do mos do, njëri i ditur me diplomë. Mamaka, si kam regulluar salonin? Bukur të keqen, mamaka, bukur. Shumë bukur. Ah, po si kur të kishëm dhe një kadro pe Parisi, do vinë dhe një shkëpare. Ah, maj mamaka, Parisi, luma ta që e kanë parë. Po mësë mërzito, bëf mamaka, se do t'a shikosh. Po unë e gjora, që unë plaka dhe se kalova asë një herë detin. Ah, mor Nikola, që sa të ngun që je. Ha, e moj, e... E keni parë ndonjëherë? Që është kë bandil burë, mërë Nikolaq? Uuu, mëj mamaka, po kë
është artist. E kam parë në sinema majestik në rolle dashurie. është artisti më i madh në botë. Si e kalon njeri? Falënderit të dyja, jeni fyçka fare. Vaj ky që ta merrni veç ju është Napoleoni i madh. Pse paska dhe Napoleon të votë? Rrëmë t'ja ty. E Napoleoni është gjithnjë i madh. Pika, ma ky Napoleon qenka, po ky e ka vendin në dyqan. Napoleoni Olimpi e ka vendin kudo. E një më të malë si ky që ratuc. As ka dhe as që do të ketë. Sa i bukur. Po Napoleoni është në bukuria, më qërë. Bukuria dhe mënqëria e jetës. Napoleonin kur ke pran, vehesh trim zeme luan, ku t'im tërim bat me plet, stendalon al s'kjene jet. Një tomar me te tomar, i muluar dhe me ar. Napoleonin kur shikon, do gjëtë jetër e aron, dhe ma qëps më ndjen të prish, larga ti nuk mund të rish. Si për i hirë të pasuris, shetë dhe në shtepi. Në polon je bukuria, në polon ti je kuqia, jemi por ti për mime, sa të lumtur në pëtë. Në polon je bukuria, në polon ti je kuqia, jemi por ti për mime, sa të lumtur në pëtë. Nikola qkaq o sudun, qesh me mirë kush, qesh me fund. Hajde, Loni, hajde. Dëgjo, merre Napoleonin dhe mare këtu në mure, që të duket sa më mirë dhe më bukur në shtëpin time. Unë po t'isha se juve, usta, do t'a varja në dhomën e gjumit, pra në ikonës shërmërisë. Jo, këtu në mure, që të duket nga të gjithë. Nësa baba në gjore, varë në dhomën e pritjes, e? Kur do? Jo, varë në mure, në dhomën e pritjes. A, po, të gjost. Vërë gjyshen, vërë gjyshen. Vërë. Mirzajmi. Loni, hiqe gjyshen për Napoleonin të tha babaka. Jo, të keqen, jo. Vem gjyshen, vërë mërë gjyshen të thash. Po, mamaka, jo mërë Loni, hiqe gjyshen për Napoleonin. Gjyshen të thash. Pani, mëj, mamaka. Napoleonin. Gjyshen. Napoleonin, Loni. Gjyshen të thash. Urdroni, ndërruar zëtëri, urdroni. Falim derit që e dashur, shumë mersi. Ju na falni, se shumë regull s'pë shikoni. E po, shtë bëjmë të shli e kafaj në Apollon. S'po më pritët cili është emri zëtëris? Shumë roli, doktori bashkis. Sa emri bukur? Doktori bashkis për më shkonja dhe qenë zëtëri? Ah, Nikolaq! Po pasë një ramë i zonjë, vetëm një kanë bashki. Dhe prendqishte na je qanë me siguri. Me zonjushën do të meret vesh për mrekullin. Një zotri parle vu, franse? Uj, matë mazen. Hajde, nasë të ku më jenë, hej sa bukur që e the. Mua, matë mazen nasë ta. Sa ham një që pas kam suar. Ja me soni me bino i herë kur ka nge. Shkë që qështë më sa trajë. E po si të mos qështë më zonjë, po këtu tani vetëm unë beta pa mësuar fëjlishtë. Urdroni zëtri. Merci. Nastë. Urdroni.
Rosa. Bëj dy kafe dhe shpirim ata. Si urdhra. Ha, mor ti, na hëngrët me këto Napoleonin tuaj. Pas është i imi moj zonjë. Unë s'kam një lopë, ka jo t'kem një Napoleon. Hajde me qëtë ke mamas. Hajde se ju thatë nga trovit sa planet me ato Napoleonat e tia. Fose ga njoj dura koma olimpine polivaj qopingarit. Jo, zonjë. Napoleoni do t'ja u regulloj qupë. Shumë pra, doktor Gjuvi, besoj se o morën veshtë. Urdhëroni nesën e dykan me një dëftis të gatshme në dorë, dhe do të merrni nga unë, aqë sa ju duhen. Je falimderit që ti. Si që thash, nga ju unë nuk dua për qimbi. E, natyrisht, kur ti merrni, do t'mi këtheni. Sigurisht. Dhe, në darkën që do të shtrojmë, ta shpallim papandehur të vejesën, që të jetë një sensacion për të të. Zoti Nikolas. Nuk di si t'ju falenderoj. Hajde, Gjveta, hajde. Qfar? Olimpia kujtej se Nikola që dorzua. Kurse aji, soli doktorin. Doktorin? Jeta është aritmetik, Olimpi. Me siguri që parat e pianës aji ka për t'ja zbritur nga parat e prikës. Ta merë mëndja, tani po bëjmë pazar në krushqis. E me gjitha të nasë, asë kjo krushqin nuk do të bëhet. Nga e diti. Dëgjoftë. Përveç këti pianesit, një pianes tjetër për i vjen rotu lafrovitje. Kush? Kapiten Lilo Koburja. Jo, s'është e mundur. Pa i sikur. Po më tharë ustemi vojna, shërptori prefekti. Kaloj nga dyqani im bashkë me ca shokë dhe mi shpjegoj që të gjitha. Bile, biseduam me piktorit dhe me disa tjerë dhe... Mbaj vesh se qëfar do të bëjmë ne. Afroviti! Urdhëro, babaka! Edhe njëherë ju falënderit shumë, zoti Nikolas. Do të doktor... I vedije. Shokëroj, doktor. Si e ndjeni vetën, zëjush, Afroviti? Ka qenë lumtur, s'kam qenë asë një herë. Ah, keni të drejtë ju sot shkëlqeni. I lutem, mos e te pruni me komplimenta. Per kundër se fjalët e mia për merita të tuja më duken shumë të varfra. Ju jeni perëndoresha, ju jeni shkëlqesa, ju jeni Julieta. Shumë besi. Sa e lo me fjale ju e sot të po më vjen. Eshte fjale e zëmërësime veqa ju më vjen. Kur të gjonë të fila fjale të më ndik me ti. Dhe që në rësh pra një në lumske hështë në më kuri. Po të më shëtë ti. Sot i dashtur me kju shumë më të mati. Mërësemra, mërësemra, tak zojushe, një zilule bash me pute to në lak. Mërësemra, mërësemra, zojushe, një zilule bash me pute to në lak. Fjale juaj sënë të po më vjen. Eshte fjale se mërësime veshe ju më vjen. Sa të rrasë të qi. Mua se nuk të ri. Për në në nushke së më të më të më të më. Mua se nuk të ri. Sa të rrasë të qi. Mua se nuk të ri. Për në në nushke së më të më të më. Au revoir. Au revoir, monsieur.
Mu akoma nuk mbesohet. Si mund të arrij njeriu në një poshtërsi të tillë? Si pam rrokullisjen e punëve, neve i bëm telegramin. Janë marrë të gjitha masat, hem këtu, hem Delvin. Mirë, mirë, Loni, po me nejse o të bëhet. U rropatëm gjithë ditën. Mua më këput kurizi nga puna rëndë që s'mbaron kur në të të flamosë shtëpi. Dhe vetëm të shara e malkime, ha. Loli mbija Nikolaqi, për tani kanizë dhe ajo, afroviti. Po ti më së mërzit, moj nast. Rëndësi ka që ne duhem. Dhe dashuria jonë është thesari jënë më i madhë. Kurse zotë rote, ma lidhët shupen me doktor Mushkonjash. E, mirë, mirë, po pësi të është kuta laqë, moj i gjore. Sa i doktori Mushkonjavi që më thua zotë rote, ka rogë. Ua, që pas ka? E, po për në dhe vizita. Për vizita. E, po Nikolaqi, ditë për i hesapi olimpisi, i tash aritmetikë. Në hangrë me këto aritmetikë, aritmetikë. Po si nuk të mbushko më ndë shkrejt një haqanë? Si s'më shkoj pjala asë njerë në këtë shtëpi. Po vjen zoti prefekt. Mirësardhe, zoti Vejk, mirësardhe. Po është bëllëtume mjë se u gjitha. Si u kemi parë ka që ditë, zonja Feride, mirë është? Zoja e fëndemunis për Tiranë, se që goca jo në shtatë zonë. Dhe Lindi? Mendejë, zotë një stuj po. Shqyër që shpëtovi, zoti Vejk. Mirë që na e thadë me ko, helvete për të pregatitur në një peshqesht të vockët. Po për një që ambeskët. Zoja Lindi, mirë atën tim, e kam të Na peri, o lindi gof, jo pune pot, veç ashtë si kumbo, kumbo për menar. Këtëm barqu ka kupe, trënda pini kuqbide, o këtëm
të them Nikolaqit. Nikolaq! Cukë! Oh, urime, zoti Vip, urime dhe me një fjale. Faleminderit. Zoti Vip, sigur nuk po të shkoj fort me kjef. Mos ke ikë kafshën? Që është një punë orë ti Nikola që përna qëtë të lashe të ditë e karnavaleve. Po në bënë bëllë gjyrulli. Kanë bunë loje dhe qeverinë, pasi? Tre, tre. Shë. Në bë shëgjëria puna qeverinë bi qeverinë. Po të shkërkojmë nga nektar apo njënës, mërë si. Shkërkoj. Ta bëjnë edhe këtu si në Moskva. Përën pasanik të të atëzonë vendin e këndem leskamak. Për tjerë, Nikola që masë tutë. Se që ta i regula jonë. Qoj, qeveria, e rujton pasurin, e pëndën gjojzoj trektia, e rimash për ati. Se forë qeveria është të bila. Sto më ndaj. Jelum shi ndurëza e olimbi. Pa fmjetë. Sa të vip, po puna tyre stofrave nga Selaniku, si u bë? E fëndem? Po stofrat po tem pru. A, po, se për pa gati harrom. Ash një lëshë më rishim vogël. Por jo pa të lashe. Për të mirëzaj olimbi. Jo pa të mirëzaj të vip. Pa të mirëzaj të vip. E, sa do kushtoj e tërë kjo miseli? Rumulak 30 Napoleona. Për me mëllë se të atinë në punë si të dogasë, se sa për mu, vallahi, billahi, nuk duha së dhe një. Zotë Vipë, të pranoni një doratë vogël, një si gjatë edhe një pelicje për sonjën ferite. E valla, pa pëse mu hargju, për zotë Nikolaj, pëse mu hargju? Ja, edhe... Nevoja, nuk ka nevoj. Ja, dhe këto, Zotë Vipë. Sa t'i vip, besoj se do të nderoni me pjesmarin tuaj në shpallin e vijisë që që pëson me doktor Gjubin? E fëndem, me doktorin e bashkisë. Hej, bella. A keni dhanë fjallin, a? Na të ujda jemi? Unë them mami e me lanat punë, e pse më lidh me doktorin e mitzkojave, pëse? Pashe së të thashë rëti të shkullë. Të lutëm shumë grua lëmë rahat, mos më bëj bokësa një. Nuk banë me mërzim, nuk përqen doktorin e bëja goce. Por unë ama kam përju një dhanër matë mija. Kapetan Lilon prej Delvine, qërë komandantin e rritë korsë. Dhamër Gjevahil, unë i ka folë dhe për këtë të jesë, pëse? E, si e pritja isë? Nuk ja prisha i prefektit, ja. Po me e sirë një jenë, Pavlo. O, zotë, me mua me danë, mërë Nikolaq. Por, më që më të prove pare, më e zeshë. Kaur, është dhe Olimpi, është dhamër me të asme, unë e du të mirë në gjakot të ujë. E ta shumë pali së më përshkaj, kam e kry të punë dhe në di e të shvi prap.
Miro pashim, Zveri. Miro pashim, jo të falë a zonjës të ide. Zveri, miro pashim, Zveri Mikalas. Orre Nikolaq, po ti ke lojtur pare, orre i uruar. Una, jene vekte, moj si të halin. Ua dhe mri në kytër. As doktor. Jo. Po cilin do ti, profesori. Me një mina polona prit dhe piano. Jo, jo, kjo nuk do bëhe. Këtë proçke që më bërë Nikolaj do të arroj. Këtë proçke që më bërë Nikolaj do të arroj. Foja bashku buqa i me mos prisha kuna dhe gjojnë. Te kam në dorën ti me na polona të të spunoj. Nikolaj të gjojnë muaj e bi bajzës profesori. Nikolaj të gjojnë muaj e bi bajzës profesori. Nuk du ata t'i gjoj. Nuk du ata t'i gjoj. Ne dhe pasëm të t'ju këtoj.
Morë poshë i kjurë thua i kje shpëtova, e mbrame, nga e motra kësa e kam kaluar tërë natën. Dhe në mëngjezu vesha me robat aspasis pa herra se ndryshe. Po ishin shumë ore, Nikolaq? O, ishin, thotë. Po sa të duash, më hënin bim? Kam të sosu le skamanë të lutëm? Marangozi, kalpi, qiraki, hamije, gjithë zanat qitë e sojë së rolopi tyre. Kishin lanë punën, kishin bëllur dyqanet, edhe na ishin lëshua rrugve duke tjero. Po është të spekulatorë, thotë. Mos, mare. E po... Si vjen ndodhi kështu sepse ishte punë bukur siç thon. Po qeveria e fundëmsan bar. Pse? Propaganda thuhet vazhdon. Ke punën e ndezur si dhe vesh flakën regjimit e vatanit. Pse? A e kujt pa? Sa i kërra ta Shqipërie? Ke me si e bëmë një mi mundime dhe sakrifica? Me gjak marshallah, pse? E ka thanë mirë turku i shkajt. Arna u dhëk gjithi bela. Asa më nëjë? Po i lam koskat maleve të shkretëm! E ti brepis miles në thua se i balla. Gjeg e gjit hazër vatani. Po përse mëre dhe pse s'kërkon që ti vesh kazmën? Kazmën vëllahi billahi. Hajtë zuar. Erdi zonja e konsulit. Vjen zonja, zonja. Ne mbrëma të gjithë. Mbrëma. Mirë se ardhe zonja. Po, zoti konsul. Ajo lutë që ta falni, e thirën me urgjensë në Tiran dhe unis me njerë. Prandaj do vënova. Oh, po na vjen shumë keqë, zonjë. Ne s'kishim durim sa të vinit. Oh, zoti Vejip. Oh, mramja mirë, e mirë se jetë në rumja zoj. Zotëria, jetë mësime në piano vajzës. Ah, muzikant. Jo, diktor. Ndërsa në muzika, autodidakt. Urdhëroni, zonjë, urdhëroni. Ka studuar në Paris. Ah, Parisi. Keni jetuar 3 vjet aty. Që atje u transferuat këtu, zonjë? Që ande këtu? Kësa i thonë të të vi, plasja. Pse, zonjë, një mbi? Qytet ju e ndërtet është i vogël, por është i bukur. Urdhëroni, zonjë, ulleni, ulleni. Zonjë, i rëtim? U shqetësuat ndo pak nga ngjarjet e fundit. Po, rrëmuja nuk është kurrë mirë. Natyrisht. Pastaj me nuancat të tilla politike është shumë delikate. Po si urdhëron shumë delikate? Se nuk mjaftojnë hallet e njerëzve që kanë mbetur pa rrogë. Po, na tashti dhe rebelët. Sa për çështjen ekonomike, besoj ajo të rregullohet shpejt. Shumë shpejt. A është i menimit, zoti konsul, që qeveria juj e ndërru me kam e adhanuhar në qeveri son? Besoj se po. E thëndëm? I mali duhet të ndimoj të voglin. Si thoni ju, zoti piktor? Jo për të rjetën, zoti. Deri sa të më këmbeni? Po jo me paterica. Edhe ne duhet eci me këmbët tonë. Zbavite me të vërtet. Oh, falinderit shumë, zonjë. Edhe vëblushja juaj sonë dhe më duke të lumë. E dashka të rëviti, këtë ndramje s'do të harën kur. Disa ditë që nuk nga kini urduar në dyqan. Erdhën edhe ato si gjatë dhe buka. Sa mirë që më the, dhe qim të shkallinje se anë i pëse.
Do me lejoni që të bisedoj për pako me zotin kapitin? Gjerin gje, punë të mira nuk duhet zjatër, zotin Nikolaq. Unë pa presë. E shpalim gjësonë. Për mua, zotin Nikolaq, është nderi madh të fejohem me pijën tuaj. Të dashur miq, e dashamir ktheu gjaku. Sante, fëndëm, zoti Nikolaq, ka një ishë betë male. Fejoni vajzën e betëme, afrovitin! Kanolli, kesh kaptimi vogël. Zoti Nikolaq, vërtet e fejnë vajzën e vetë afrovitin, por... Zoti Nikolaq, mos janë demonstru si qëta. Hamete djallit. Zoti Nikolaq, e sotëm ne. Po pse mor katran me boje silni në këta orë? Që shkjo pike zez me ju? Zoti Nikolaj që kishuna ta vërtet me zonjë, por unë sot në mëngjes isha në spital, në roba plagën. Pse s'tua se në qenke pe ato demonstratës? Mire ke këtu zonjë? Mirë, ta shtim lidh një lecka dhe qëronu të këti. U, pa ku ynë me zonjë? Ta kërkoni nga trektari që e ka shitur. Pa i tha se do të nga paguani zotria juaj. Shqi, e kanë marrë haku njëherë dhe ta një kërkon që të gjvatin edhe nga unë. Mba e gojën, zoti Nikolaj, e nuk kemi ajtut, ne kërkojmë akun tonë. Jepja papaga që ti ikin. Po, sa kërkojnë që ta mavim besh njëherë? Pa dy franga në dorë, ne s'kluajmë që ku. Ua, me mamaka, si e pas kanë si flosur. Pasuria juaj, më i zonjë. Nuk si floset vetë me këta duar. Hajde më lagoni së përndërë, ju fërë prangët ju! Zotë ma e zoja! Si që thrash edhe ma parë, zoti Nikolaq, e jo një vajzën e vetë me afrovitin, me kapetan Lilo Trandafilin. Si, ishte mund? Në trashëgohet. Në trashëgohet. Për ajo, zotë Nikolaq. Jete lutën, zonja Rëntinë. Në trashëgohet. Në trashëgohet.
Dalim në ajër të pastër, a vetë ja marrin një këngë, sepse sonde është nata e fundit e karnavaleve. Këta le të rrinë këtu në batakun e tyre. Thank you.
da të përë dhe stuhi, por të linjë ditë e bukur, gjeli përë do të shkri. Në shkri të do.